Prej disa javësh në Parkun Arkeologjik të Antigonës është zhvilluar misioni italo-shqiptar ku nga gërmimet e kryera janë zbuluar dy banesa të panjohura më parë. Sipas profesor Pernës, ka përfunduar faza e katërt e këtyre gërmimeve dhe qëllimi kryesor i kësaj ekspedite ishte që të nxirrnin në dritë të dhëna të reja që datojnë përpara ndërtimit të banesave. Jemi në sezonin e katërt të gërmimeve arkeologjike në qytetin e Antigonës. Gërmimet janë përqendruar më tepër në agoran e qytetit dhe në zonat e banimit. Kërkimet që ne kemi zhvilluar janë kërkime që përfshin një sër metodash bashkohore, si ato geofizike dhe të fokusuara në strukturat e banesave përpara se të ndërtojë Antigonea. Ndërkohë, arkeologja shqiptare Sabina Veseli na tregon se përgjatë këtyre 4 javëve janë fokusuar në gërmimet e strukturave që ndodhen pranë agoras. Veseli u shpreh se kanë arritur të gjejnë faza të braktisjes së monumenteve. Kemi gërmuar kryesisht në dy strukturat të cilat janë shumë në afërsi të agoras, në të cilat kemi arritur të identifikojmë edhe shtresat të cilat shkojnë dhe janë më të hershme në fakt se ndërtimi i banesës. Materiali që na ka dalë është i pakët për të datuar në mënyrë të saktë dhe për të thënë që kemi një vendbanim për para ndërtimit të qytetit, apo janë strukturat të cilat lidhen me vendbanimin e qytetit, por sigurisht janë interesante sepse tregojnë, do me thënë që ka një aktivitet që kryet që qoftë është një jetes për para ndërtimit të këture banesave që shojnë bra panesh, apo mund këtë që një vënd punimi ku instaloheshin punëtorët të cilët mereshin me ndërtimin e qytetit. Rezultatet nga ky mision janë të kënaqshme dhe mendohet që ky projekt i nisur me arkeolog shqiptar dhe italian të vijojë më tej për të nxjerrë në pahë objekte të ndryshme me vlerë të periudhës para helenistike.